350 tonë një tunel. Atëherë këtu jemi në tunelet e Pirogoshit. Këto tunele janë ndërtuar në vitin 1970 dhe është dashur rreth 10 vjet që të ndërtoheshin. Janë 13 tunele, janë në kanjonin e Gradecit, janë përdorur në kohën e komunizmit për të ruajtur municionet. Deri në vitin 1997, këto tunele funksiononin, kishte staf, e po hapim një nga këto. Shumë e rëndera. So, marë emrin nga shtrella e Pirogoshit. So, for example, the tuneli numër 2 ka kapacitet për 350 tonë municione mund të mbante. Është edhe ura lice, ha? Për shpellën e Pirogoshit ishte legjenda që është fshehur Kesari i Pirës. Kesari i Pirës e Epirit, dhe sot e kësaj dite ka njerëz që besojnë se ky Kesari ekziston dhe janë në kërkim për këtë, duke menduar se do gjejnë ajër dhe ka shkatëruar edhe një pjesë të shpellës. Nuk e shkatëruar. Pirogoshi, ndreti i Pirës e Epirit. Është historia e dy ndretëve, Agronit dhe Pirës. Po, është shkatëruar Pirogoshi. Tuneli numër 3, 350 tonë, 13 të tila janë, destinacion fantastik edhe për turistët. Nëntëqind tonë. Apo një qik. Nuk duket asgjë. Are you going to take the fight? Vështojmë. Shikojnë këtë urën. Kjo ura që nga komplet e shkatëruar. O, zot. Mundohemi. Mund të shkojmë nga në tjetë? God. Ja kanë marrë drasat, ë?
E pash. Po këtu pse është katëruar? Kjo pse është katëruar? Marin kabuj, ja? Hajdutus. Tunel tjetër. Këtu mund të shkoj. Ka marr hekura, po, ka marr hekura. Po, këto janë shinat e vagonave, ëh? Shumë interesante. Ne vazhdojmë të jemi në kanionin e Gradecit. Kanë tunele të tjera. Numër 7, 450, tuneli tjetër. Shumë bukur. Pra këtu kishte kaj shumë municione? Municione apo eksplozive? Municione sa po të shpërtheni? Shkatëroj e gjithë Skraparit. Mund të shkatëroj e gjithë qyteti i Skraparit, ha? Dhe ishtë gjithësishe dukë, se të kam bëshkimit në tunelin. Po. Nuk është se do ndonjë gjë ajo. Drasa do. Shtatëqin tonë. Numër 9. Qa lexon këtu? Perullat? Në çdo gjë dhe kusht objektin. Këto duhet jenë këto tajërimit, të? Ajo kroze ka më një.